qenë kënga magjike, nëse mm-hmm. nuk gabon. Kompozimi Adrian Ilës, mos gaboj? Po, kompozimi Adrian Ilës, kënga hipoike. Aha. Dhe si undjeve, si të pritën? Undjeva pa keq, undjeva pa ngusht, aha. sepse sigurisht që nuk pretendoja ta gjeja ashtu si që lash, mm-hmm. por nuk e di, i ndjeja njerëzit shumë të largët. Mm-hmm. Në cilin vit ishte ky rikthim? 2014, nuk jam rikthyer, por më duket se ka qenë kënga magjike 2015. Ishte ajo kënga magjike kur ti rrie e vetmuar në korridoret e klanit? Po, ajo. Ajo ka qenë. Po pse rrie vetëm nuk e kuptoj njëherë? Po tani me sa mora vesh më vonë, unë rrija vetëm se nuk më afroi njëri. Ëh. Por këta nuk më afroishin, thoshin kjo ka ardhur nga Greqia dhe ka pordh. Kjo që ka qenë një kesh kuptim, me sa duket. Duhet ke qenë kesh kuptim. Nuk ka qenë as njëra nga të dyja. Angela, është e vërtet që kur ke qenë e vogël të ka ikur zëri dhe prindrit janë shqetësuar shumë? Çfarë ndodhi? Ma thuaj pak. Më ka ikur zëri kur kam qenë klasë parë, mm-hmm. atë dytë një nuk e mbaj më të mirë, sepse këndoja me gjithë fuqinë e shpirtit. Ashtu si këndon dhe sot. Këndoja shumë dhe kam gjel pas dhe fare, më ka bërë mami reze, që mezi më ka ardhur zëri. E me gjitha të, sot, me zërin tënë, ti pushton gjitha të skena.